Qeveria ka një strategji të re në luftën kundër kanabisit, e cila ka filluar të zbatohet tashmë. Në një takim me drejtuesit e policisë, kryeministri Edi Rama foli për planin e ri, i cili synon që të mos mbillet më drogë në Shqipëri. Ne kemi hartuar një strategji të re, plan veprimi, që synon futje në një fazë të re dhe nxitjen e një veprimtarie ndër institucionale për t'i dhënë një goditje shkatërimtare këtë vit fenomenit të kultivimit të kanabisit. Tashmë përveç Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit do të angazhohen edhe njësër institucionesh të tjera, Ministria e Bujqësisë, Ministria e Shëndetësisë, Shish dhe Bashkitë në të gjithë vendin, por edhe institucionet të tjera do të jenë pjesë e planit për të luftuar kanabisin. Sipas Ramës do të ketë persona përgjegjës, të cilët do të ruajnë tokat dhe zonat ku janë me risk për të mbjellë kanabis. Çdo parcel do ketë persona përgjegjës. Persona përgjegjës nga policia e shtetit, nga komuniteti, nga agjencitë e tjera lizbatuese, ku edhe shërbimi informativ kombëtar do të luajë pa diskutim rolin e vet. Dhe personat përgjegjës do të përgjigjen me kokën e tyre nëse parcelat do të konstatohen të mbjella. Ndërkohë, ministri Sajmir Tahiri u shpreh se do të fitohet betejë me kanabisin. Si fituam në Lazarat që vitin e parë, këtë vit ne pa diskutim do e fitojmë në çdo centimetër katror të Republikës së Shqipërisë luftën me kanabisin. Do kemi mbyllur përfundimisht kapitullin 20 e kusur vjeçar të Shqipërisë së kultivuar me kanabis. Prej një jave, policia ka nisur një aksion për kontrollin e territorit, qëllimi është që të ndalohet mbjellja e kanabisit që në Gjenez, pra të mos lejohet mbjellja e farave dhe më pas hedhja e tyre në parcela.